Pushtimi rusi i Ukrainës është në një pikë kritike pasi vonesat e gjata dhe humbjet e konsiderueshme të psuar nga ushtria e Vladimir Putinit po e bëjnë Moskën të rishqyrtojë planet e saj. Sipas Institutit Amerikan të Studimeve të Luftës, forcat ruse nuk bën ndonjë përparim të rëndësishëm më 21 mars, ndërsa në veri perëndim dhe veri lindje të Kievit vazhduan të bombardojnë qytetin dhe të forcojnë pozicionet mbrojtëse, pa kryer operacione të mëdha sulmuese. Forcat ruse vazhduan të shtypnin enklavën e Mariupolit dhe kryen disa sulme të pasuksesshme në rajonet e Luhansk dhe Donetsk, por nuk filluan asnjë operacion sulmues rreth Khersonit. Forcat ruse gjithashtu nuk kanë kryer asnjë operacion sulmues në qytetet verilindore të Ukrainës, Chernihiv, Sumi ose Kharkiv në 24 orët e fundit. Qëndrimi mbrojtës i rusëve. Prej disa ditësh është ndalur avancimi i rusëve ndërkohë që përballen me mungesë furnizimi, ndërsa një tjetër e përvetëson atë në një kohë kur Moska pranoi për herë të parë se ka psuar humbje të mëdha. Në veçanti sipas një gazete ruse, humbjet e Moskës në terren arrin në 9861 ushtar. Kremlini deri më tani ka raportuar vetëm një herë në fillim të pushtimit për një numër prej 498 ushtarësh të vdekur, por që atëherë nuk ishte bërë asnjë përditësim. Edhe pse pala Ukraina se pretendon se humbjet e rusëve janë edhe më të mëdha dhe i kalojnë 15,000. Këto vështirësi me të cilat përballet Rusia kanë bërë që njësit në fushën e betejës të marrin një qëndrim më mbrojtës, siç është rasti rreth Kievit. Sipas imazheve të publikuara në agjensitë ndërkombëtare të lajmeve, forcat e Kremlinit duket se po gërmojnë pozicione mbrojtëse rreth kryeqytetit Ukrainas, duke vendosur edhe mina. Sipas The Times, një burim ushtarak i tha gazetës se bombardimi ishte pjesë e qëndrimit të rimbrojtës së Rusisë dhe tregon se ata kanë qenë në të për një kohë të gjatë. Analistët thanë për Associated Press se Ukraina do të ketë nevojë për ndihmën perëndimore për të marrë me detyrën e madhe të shpërthimit të eksplozivëve sapo të përfundojë lufta. Një numër i madh predhash dhe minash janë hedhur në Ukrainë dhe një pjesë e madhe nuk ka shpërthyer. Ato mbeten nën rënoja dhe përbëjnë një kërcënim real. Do të duhen vite, jo muaj, tha një burim. Trupat ukrainase kanë vendosur gjithashtu mina në ura, aeroporte dhe infrastrukturë tjetër kyçe për të parandaluar rusët që t'i përdorin ato. Ne nuk do të jemi në gjendje të heqim mina nga i gjithë ky territor, ndaj u kërkova partnerëve tan ndërkombëtar dhe kolegëve nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës të përgatisin ekipe ekspertësh për të minuar zonat e betejës dhe objektet e bombarduara, tha i njëjti burim. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.